Kosova pritet të ketë 1.6 milion banor, ka njoftuar Agjencia Statistikave të Vendit në një konferencë për media. Sipas drejtorit ekzekutiv në detyrë Avni Kastrati, të dhëna do të publikohen në pjesën e parë të muajit korrik, por në bazë të tyre, në mbyllje të procesit, pritet janë që Kosova të ketë rreth 1.6 milion banor. Kastrati njoftoi se në të gjithë procesin e regjistrimit të popullsisë janë përfshirë rreth 5.100 persona. Sipas regjistrimit të fundit të kryer në vitin 2011, numri përgjithshëm i banorëve në Kosovë është rreth 1.8 milion, prej të cilëve rreth 25.000 janë serb. Megjithatë, sipas vlerësimeve të sektorit civil, në Kosovë jetojnë rreth 100.000 pjesëtarë të komunitetit serb. Regjistrimi i ri popullsisë ishte menduar të mbahej në vitin 2021, por ai u shtyp për shkak të pandemisë së koronavirusit, ndërkohë vitin e kaluar është shtyrë edhe dy herë të tjera. Regjistrimi i popullsisë në Kosovë filloi më 5 prill dhe duhet të përfundonte më 17 maj, por u shtyt deri më 24 maj, kreu Agjencisë së Statistikave Avni Kastrati. U shpreh se sfidat për ekipet kanë qenë kryesisht në zonat kodrinore malore. Ai shtoi se bazuar në të dhënat paraprake, emigrimi i madh si dhe shtimi i pakët natyror janë faktorët kryesorë të tkurrjes së popullsisë. Kastrati ka deklaruar se sipas statistikave dhe matjeve deri në 2050-ën, Kosova mund të ketë rreth 700.000 banorë për shkak të uljes së shkallës së fertilitetit, një sfidë për Kosovën, por edhe për vendet e rajonit.